28 dhjetori, e prisnin këtë. Edhe Vjosa Osmani, presidenti, ja e certifikoi. Por mendoni që ka dhe një skenar pas edhe kjo ndim që Osmani i dha Kurtit, po bëhet në këmbim të asgjeje prap që mund pritet më pas, apo ndoshta këtu po luhet edhe mandati i dytë i saj? Po, ka qenë e qartë prej fillimit që zonja Osmani për fat të keq nuk e ka luajtur rolin e vet si e pavarur, siç ja kërkon kushtetuta, por në vazhdimsi ka qenë në përkrahje të politikave të Kurtit, edhe atëherë kur këto politika nuk kanë qenë në të mirën e vendit. Kemi pasur vetëm një përplasje mes këtyre dyve, por për habin e gjithëve ajo përplasje ndonë se çështja për cilën patën qëndrime ndryshme, madje zonja Osmani edhe e akuzoi rënd zotrin Kurti duke quajtur se ai po luan bixhaz me marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kur erdhi puna, kur u aprua tashmë zgjedhjet, ato mosmarrëveshje sikur u shuan, sepse si duket zonja Osmani e sheh vetëvendosen si mundësinë më të mirë që ose të fitoj një mandat të dytë si presidente, ose të kthehet sërish jetës politike. Por kushtetuta kërkon që presidenti të jetë unifikues dhe i pavarur, dhe ajo nuk e ka luajtur më së miri këtë rol, prandaj nuk e di se si do të mund të pretendonte për një mandat të dytë, sepse i duhen 80 vota në kuvend. Mendoni që do ta ketë të vështirë. Të saktuara që mund ta plotësojnë këtë quorum apo jo? Nuk e besoj, sepse të gjitha subjektet tjera politike kanë qenë të pakënaqura me punën e saj si presidente, kështu që unë e shoh të pamundur. Tani nuk e di se çfarë do të prodhoj procesi zgjedhor, e cili do të jetë kompozimi i ri i kuvendit, por në frymën çfarë dominon në Kosovë. Nuk e kam të qartë qëndrimin. Para zgjedhjeve mendoj se nuk do të mund të arrijë. Qëndrimin e Abdi Xhikut për Osmanin, me ai sa kam ndjekur. Tani është e njohur që Osmani dhe Abdi Xhiku kanë pasur raporte të mira kur ata kanë qenë në Lidhjen Demokratike. Por raportet personale nuk do të thotë se do të përkthehen edhe në qëndrime politike, sepse Abdi Xhiku ta marrë qëndrime pëlqim edhe të anëtarëve tjerë, të deputetëve, për ta votuar ose jo. Ata e votuan një herë zonin Osmani me shpresën ose me kërkesën, se LDK-ja kishte një kërkesë të vetme në atë kohë ndaj zonjës Osmani, që ajo t'i qëndronte besnike Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Dhe në këto 4 vitet, apo 5 vite sa ka qenë presidente, ne kemi parë shumë shpesh që zonja Osmani, siç thash, anuan drejtësisht edhe kur qëndrimet e vetëvendosjes nuk kanë qenë plotësisht në përputhje me interesin e shtetit, e ndonjëherë edhe në përplasje me Kushtetutën e vendit. Edhe mandatimi i fundit i Konjuca, vetëm sa e shtyu procesin zgjedhor dhe nuk prodhoi pra një qeveri të re, dhe kjo është parë si një anim ose mbajtje krahut, pra një favor që zonja Osmani i bëri vetëvendosjes, sepse vetëvendosja pretendon që sa më afër festave të fund vitit ka më shumë argëmtar që vinë dhe ata e votojnë vetëvendosjen. Ky është një supozim, por nuk e dim nëse do të jetë kështu, ndonse vetëvendosja gjithmonë ka qenë më mbështetur nga qytetarët tanë që jetojnë jashtë vendit, por në zgjedhjet e fundit lokale nuk doli e para vetëvendosja. Ishte LDK-ja që mori numrin më të madh të votave, kështu që unë mendoj që edhe në mes të qytetarëve tanë që jetojnë jashtë vendit ka ndryshuar qëndrimi politik dhe nuk e shohin të gjithë Kurtin si në thonjza them shpëtimtarin e vendit, ndonse Kurti luan me kartën e nacionalizmit edhe të emocioneve, dhe jo vetëm për shqiptarët, jo vetëm për kosovarët. Mendoj se kjo çdo herë kryen punën, si me thonë, ose ndez më shumë emocione tek ata njerëz që nuk jetojnë në vend, sepse e kanë këtë mungesën mungon, domethënë atë dheu, dhe ndihen më nacionalistë sa ne ta zëm që jetojmë këtu, e përballemi me krejt
probleme tjera, çfarë përballen ata në vendet ku jetojnë. Ju ma lat përshkrimin pak më lart, po ndoa bëj pyetjen që kisha menduar për ta mbyllur bisedën. Kemi dëgjuar që kemi krahun e paqes edhe krahun e luftës. Por Kurti, ju ku do ta përkufizonit? Si do ta përkufizonit? Me çfarë fjale? Unë mendoj se këto krahu i luftës dhe i paqes tashmë, si me thonë, janë shkrirë, ndonë se LDK-ja është parë si krah më shumë i paqes në kuptimin që ka përdorur mjete diplomatike, por ne kemi shumë ish luftetar që janë pjesë e LDK-s dhe në anën tjetër ashtu edhe PDK-ja edhe AK-ja janë them ashtu pasuruar me figura të reja, cilët edhe për shkak të moshës nuk kanë qenë pjesë e luftës. Kështu që nuk besoj se ky është tashmë diskursi politik në Kosovë. I vetmi që vazhdon të luajë me këtë kartë është prapë po them Kurti, i cili mund të përfitojë nga gjë. Vetëvendosja ka numrin ose ka ideologjikisht është më e përzira. Ti ke njerëz nga ata që kanë qenë ndoshta edhe bashkëpunëtor ose bashkëpunëtor do të ishte akuzë rënd, por që kanë punuar, kanë qenë pjesë e sistemit të regjimit të Serbisë ose i Jugosllavisë, deri tek luftëtarët e UÇK-s, familjet dëshmore, pra i gjen të gjitha. PDK-ja dhe AK-ja më shumë pretendojnë të jenë si krahu i luftës sepse liderët e tyre politik kanë dalur nga kjo, po tash e kemi zotrin Hamza i cili nuk ka qenë drejt për drejt, ose të paktën e dijenin time i lidhur me UÇK-n, ose të paktën kryetari më hershëm Memli Krasniqi, kështu që mendoj tani diskursi duhet jetë më shumë në drejt të ardhmës, kush do punoj më mirë me fort që ta integroj Kosovën në NATO, në Bashkimin Evropian, apo edhe në Këshillin e Evropës, e këto që janë më të mundshme dhe mund të bëhen më shpejt, dhe sidomos kush do të punoj më shumë që t'i siguroj vendit ekonomik. Të rinjtë tanë vazhdimsi po ikin, në popullsia e Kosovës po të kurret dhe ky është një shqetësim që mendoj se duhet ta kishte parasysh secili që do të jetë kryeministri i ardhshëm i vendit. Zë Vandina, të falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit dhe juve për mundësinë. Uroj fundjavë të këndshme, mirënjohje shumë.